në parat e paradites në lagjin Marigona në Prishtinë, dy veture janë përfshirë nga zjarrin, ndërsa dy të tjera janë djegur pjesërisht. Sipas policisë, për këtë rast nuk ka të lënduar, ndërkaq siç shihet edhe në pamje, nga ky zjarr është prekur edhe një pjesë e një hoteli, ndërkaq tash punëtorët e pastrimit janë duke i pastruar mbetjet e shkaktuara nga ky zjarr.